Dega Partij Socialiste në Durrës denoncon presionin që po ushtron qeveria mbi administratën publike si dhe nxënësit e shkollave të mesme. Kreu i Parti Socialiste në Durrës, Alfred Allaraj, në një konferencë për shtyp, thot se në funksion të fushatës elektorale, u bëhet presion për nëjëzve të administratës që të jenë aktiv në mitingjit e Partiz Demokratike, ndërsa nxënësve të shkollave të mesme u premtohen nota fiktive në këmbim të votave të familjarve të tyre për Partin Demokratike. Saliu me njës të ti, po ushtron presion të jashtëzakonshëm mbi administratën shtetërore duke personuar me bukën e gojës. Administrata publike po kalon ditët më të zeza të saj në terror dhe shantazh të popullës barbare në pushtet. Pasi prodhosi duke rështuar në çdo miting pas së shtetit. Pasi e bëri dekort qeverisë të krimit nga korrupsioni dhe pasi e pastroi nga profesionistët, Sali Berisha e shef administratën publike si vetëm shpresë për të zgjatur agoninë e tij në pushtet. Por presionin e Salit dhe njerëzit e tij nuk janë dakord vetëm me administratën shtetërore. Ato janë ushtrim masivisht dhe më tutshme edhe në nxënësit e shkollave, duke bërë presion gjimnazistëve për notë fiktive ose për kalimin e klasës nëpërmjet një formulari tip që u shpërndan administratës dhe nxënësve për përsu këtë formular me antarë familjes vetë për votuar për Partinë Demokratike. Denoncimet e kësaj natyre janë ngritur edhe nga drejtues të Partisë Socialiste në rrethet të tjera të vendit si në Fier, Gjirokastër e të tjerë.